Mi mëgjes për sëri, ju themi të gjithve teleshikuesve, por dhe radio dëgjuesve, sepse këto ko kolegë më kanë thënë që na dëgjojnë shumë dhe në radio. A i përshëndesim, i përshëndesim atë radios. I përshëndesim. Janë me fat, janë me fat. Pa tjetër. Se nuk në shojnë. Do shkojmë... Po më se thujmë, se merët pak. Do shkojmë në. Shtetet e Bashkuara. Dhe është bërë tradit tashmë t'i falenderojmë pikë së pari që qëndrojnë zgjuar për të bashkuar në programin ton. E, do më thëmë, por nuk është faj ynë për çështjen e meridianëve. Nuk... Se kemi vendosë ne, po t'ishte për ne, ora do ishte sa që është këtu. Po, bra, por... Dhe atje. Me jetë por... kërkojmë ndjesë për këtë gjë në emër të popullit shqiptar. E përshëndesim për zemërsirë, Zotin Beqir, po t'kam i mëngjes dhe mirë se erdhët në programin ton. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën, është kënaqësi që të jem pranë jush. Ne të kërkuam ndjesë, por besoj kjo orë nuk është problem shumë për juve, se ti je sipërmarrës, ka qi suksesshëm, besoj bëni pak orë gjumë. Sepse ne në Shqipëri mendojmë që sipërmarrësit punojnë edhe turi tretë. Po, pra. Pak orë gjumë. Në fakt, në shtetet bashkuara është kjo. Por gjithë folim pak sa herë, dhe ta që kishte mbledhje. Këtu tek ne ishte ora 12 e pak, kështu që si është e vërteta, si është e vërteta Beqir? Pra, je sforcuar që ke ndenjur zgjuar? Jo, në fakt kur je biznesmen dhe ke kompaninë tënde e zgjedh kohën kur të duash. Mira është që ti punon kur të duash dhe sa orë të duash, po në Amerikë nëse ti nuk punon më shumë se ç'duhet, nuk arrin, siç tha Fabiola, atë sukses që duhet arrish. Dhe unë zakonisht, natën e kaloj nga një herë edhe më vonë se kaq, kështu që nuk është problem për mua. E, po mirë, kjo është dhoma e gjumit, besoj, e për. Jo, jo, kjo është zyra, në fakt. Zyra dhe e ultra si Skënderbeut. Po, jam shumë tifoz me Skënderbeun, më së demi. Ndërkohë, ju sot drejtoni një biznes që merret me tregtimin e tapetëve në mos gaboj. Nëna e biznesit tim, po, është tapetat. Unë jam tregtar botëror. E kam filluar me një fugon dhe më vonë pastaj avash avash, shoqur Zotit, shpërndajmë në tërë botën. Kur keni jetuar në tërë botën, domethënë me furgon. Jo me furgon, me DHL, besoj me. Po, pra, po. Po, tapetet prodhohen në Amerika, apo ju jeni i merrni nga vende ndryshme të botës edhe pastaj bëni shpërndarje në Amerika, ku e di unë, si funksionon? Unë tashi, unë kam hapur me një dyqan biznesin tim, por tani punoj me panajire botërore, që do të thotë tregtar. Unë ble me shumicë, jashtë një kompanie tjetër, ata mi blen mua, ishë këmbejmë nga njerë kur kemi marrëdhënie që ati i pëlqejnë tapetat që prodhoj unë, dhe mua më pëlqejnë tapetat që prodhojnë ata, pra tregtar. Nga njerë nuk e kapim... Beqir, juve ku, do më thënë, keni kontrata me shtetet që janë prodhusin dhe të mëdhenjë tapetave në botë? Pra, prodhon, ande nga Amerikë, me sa di unë, Kina, Turqia, Egjipti, Belgjika, këto janë vëndet... Vëndet Arabe. Me cilët nga këto keni kontratë, ku i merë një pra? Fakti sot që Ilimi është bërë një artë i quditëshëm për gjithë botën. Unë punoj me ato vende që me gjithmen me interesor mua, po në që se do më pysësh kush e Ilimi mi mirë, vazhdo në Irani të mbajt kampionë. Irani se s'ke patu të diskutohet, por a ka probleme, prandaj nuk e futa në listë, se dijen dhe më tapetet persiane, po a ka probleme në biznes Amerika me Irani në këto kohë, apo janë letësuarin që? Në fakt, po, ka, është akoma, është embargoja, por sot, më një pjallë, Turqia është bërë shumë e fuqishme, pavarësisht më punoj pak me produktet e Turqisë, por është bërë, sepse i marrin sot i qilimat antike dhe i këthejnë në design, i futin në software dhe i bejnë me makineri. Dhe është e vështirë ta kuptojsh sot që nga e ka prej ardhin këtë qilim. Pra, është e vështirë të dalosh artizanalen me prodhimin seri, kjo është e gjitha? Kjo edhe originën. Originën nga njerë nuk e kuptojnë në qofse
nuk e shpegon ti në, në, në labor, në back, në qëllimin ajo që kam brapa. Po shinim disa foto të takimeve apo të këtyre mitingjeve të mdha që janë bërë në lidhje me këtë lloj supermarke, përveç teje, gjithë supermarkesit e tjerë janë të mërzitur, si shpjegohet? Të mërzitur? Po, ishin gjithë të shqetësuar. Për, përveç Beqirit që qeshte, domethënë, mos është prania jote që ata i pesdis, domethënë, po po erdhi këtu na mori punën. Koha të qesh. Të boll ka qenë shumë po, pra, i mërzitur, i vuajtur. E ka histori interesante Beqiri. Po, po pra. Po Fabiola, bravo. Jo i mërzitur, por e kaluara kur e kujtoj nga një herë, them, unë kem qenë ai që ta ratisha në telet elektronik. Po të më thoshe sot nuk do t'a beja, por në atë kohë isha shumë i ri, 23 vjeç dhe më detyrovi persekutimi i asaj kohë dhe besimi për të kapur dhe për të parë një diçka më mirë se sa ishte e rrethuar nga telat elektronikë. Ti ke kaluar klonin, dhe me i bje që e aratisu nga pa. Shqipëria duke rezikuar jetën, kur i bje, qa viti? Unë e maratisur më të shkurt 1900 ishe mirë. 1989, po, më falë. Se i bide ka i bide t'jesh aratisur për njerë me Viktor Hugojnë. Ose me Naim, me Naum Veqilharqin. Ne në atë kohë mund t'ishim aratisur dhe ne, po me thënë drejtë nuk na e mbante. Jo, nuk ishim ushtar aty të afër klonit. A pse ke qenë ushtar dhe ke... Ke dezertuar? Ja, nuk kam qenë ushtar. Nuk ka qenë ushtar? Ja, nuk kam qenë ushtar. Nuk kam qenë ushtar. Unë kam qenë i persekutuar nga sistemi për tre breza. Dhe kur më arrestuan babani që ja ben gjyqin mund mes të fshatit, mendova që kjo do më ndodhte dhe mua. Dhe isha shumë i vogël dhe kur e morën atë babani në një aro të zezë, imagjino në një fshat të vështirë që i quhet Lavdari Korçës, është afër Voskëpojës. Dhe aty u tmerosa dhe e ndiqja me gur, i binja me gur arës që të qëndron dhe bata e muar babajnë. Dhe që në ato momente nuk më qeshi buza me ndo njerë. Sa vjeç ishe ty kur të arrestuan babën? Në që se mbaj me në mirë një 7 vjeç. Dhe sa vjeç ishe kur aratise pastaj? 22 vjet e gjysëm. Domthon ke kaluar goxha, domthon ke kaluar një periudhë gjatë në Shqipëri, në sensin që ke bërë shkollën e mesme, qofse po ta kanë dhënë mundësinë, ushtrinë e kështu me radhë. Po po. Unë mbasi mbarova ushtrinë dhe kam ndenjtur 6 muaj në Tiranë. Dhe atëherë vendosa që këta njerëz mua, jam unë që nuk merrem dot vesh me këtë lloj njerëzimi, me këtë sistem, më bënin zhurmë njerëzit dhe thash unë do vdes. E kuptoj. Dhe kjo që rrugzidhja. Dhe ti kur aratise shkove në çpik të kufirit ishe me Greqin? Ne kishim basiram dakord me i kushrit tjetër se kishim të njëjtat probleme të përsekutuara paraprësisht dhe kishim një kushri ushtar në malin e Grazdanit, në fshatin e Grazdanit. Dhe e morëm telefonat e në Sarandë, e bindëm, por a ishte, i pa bindëshëm në fakt, se ishte ata ushtari i zgjithnin atë kohë shteti. Por ne s'kishte rrugëzidhje, ne do zhdukshim të tre ose vendimi u morë. Por Basum Vojti e shkalua malin më të vështirë, malin e Grazdanit aty ku dhe baktia e gërt nuk kalon të dotë. Më keni kaluar shtek pa shtek, domethënë. Çfarë periudhe ka qenë? Ka qenë pranverë, dimër, verë, çfarë? Ka qenë shkurt, ka qenë shkurt, një ftohtë dhe me keqja ishte sepse kur dolëm në hapësirë që mali shkëlqente nga një henë e bukur dhe ne po prisnim, kishim kohë 3 ditë në përshkurre që ajo henë ndofta do hynte në një orë. Pa jo nuk kënë të dilte me bukur. Po për të ngrënë zjatë një bërë? Dhe falenderoj që përëndia, që përëndia që unë besoj të përëndia për çdo gjë
që janë mbylli si në ushtarve dhe nuk na panë. Dhe ti the që ke kaluar telat elektrik, telat që i kanë qenë ngarkuar me elektricitet apo jo? Telat ishin në fakt ne telat i kishim gjitur, por shteti në atë kohë i vinte telat nëse ishte tokë butë, kurse ne kemi kaluar në një mal që atje nuk mendoshe që njeriu të kalonte dot, përveç se kafshëve të egër. Do më keni qenë në një shteg të e të vështirë, do. Nuk besoj se kanë krijuar vetë shtegun, kuptimin. Do të thënë ka qenë më tepër zona e egër totale. Dhe kaluat në anën greke, ju është dashur pastaj të ecni në anën greke për të në bora si, do të thënë. Se kur dëgjojmë Mesërdemi e keqja ishte akoma më vështirë në zbritje, sepse ne kishim nuk kishim një ori se si vetëm morëm i drejtim që do ikim vetëm drejt me fjalë. Si që unë gjitë mali drejt, do së brisnim poshtë drejt. Dhe kishim frikë se kishte raste që mund të ktheshim prapë në tokën shqiptare. Ati që me vështira, sepse nuk njini mas teritorin dhe unë kam sharë në një rëzgime që em në ande nga Korça, që i ka gati 50 metro dhe ati ishte një umnerë. Wow. Dhe duke hequr, duke rënë zvarr, kapa një shkurre, dhe në atë shkurre ishte jeta ime. Dhe atje më zuri gjumi, sepse i shikonja që kem t'i kisha në ajër, dhe thash, po shikonja vdekjen, dhe atje më doli dikush, dhe më tha, ti nuk do vdesësh, tha. Ti do vish, tha, në këto zambak me lule që një kam parë atje, dhe i pashën në shkollën universitet kur shkova në Amerikë. Në atë kohë kushrin po më thërisin që ku je, unë nuk i dëgjonja. Më po ishin një farë klapje. Ishin një farë klapje. Dhe humner. Kjo lloj figure që tu shfaq, që tha që ti nuk do vdesësh. Ishte një figurë konkrete apo ti dëgjoje një zë? Jo, e pash konkrete, ishte një burrë me një vello të bardhë. Dhe në një zambak të bardhë me lule dhe doli ai dhe më tha ti nuk do vdesësh, ti do vish këtu. Po, a e njifet ai golën, njifet, është profeti i tapetëve. Ti do vish çesë tapet, nuk e pse të është Morgan Freeman, është Morgan Freeman. Atë më thuaj diçka të më thuaj edhe diçka tjetër, domethënë kur e konkretizove këtë figurë, domethënë ja ke rrëfyer një kleriku më vonë, ose dikujt do më dhe që ka aftësi paranormale, në që ose mund të shprejmë këshu? Me sërdemi, ajo ditë mua më ngeli në shpirt dhe unë atë ditë gjeda Perëndin. Atë ditë unë thashe që ka Zotë. Je besimtar. Unë nuk thash Zotë, unë nuk, jo, nuk jam... Nuk je praktikant, po besoj Zotë. Besoj shumë në Zotë. Dhe tërë jetën time e kam... dedikuar të ndimoj të vafrit, ata që unë i prek me dorë dhe ata që ka nevoj. Dhe disa thosha këtë të këtëja të përgjigjen të ndëmi së demi. Unë kur kalova kufirin, nuk e pas Zotin. E dina që do vdisnja. Po Zotin e pas në ashkure. Dhe unë mendoj që zdo njeri me këtë bote prek Zotin me dorë. Në shqyqër Zotit jam gjallë. Sot që je, ky që je. Sot që nuk besoj se të mungon gjë materiale në këtë botë, më uroj që t'jesh po ka që sukseshëm dhe njëtën private. Je këthyër në tek ai vënd ku ti ke shpëtuar? Shumë pjede, bukur, u këtheva para dy vjetës. E gjete vëndin njësoj si qishta, apo kishte pësuar në ndryshime? Jo, nuk unë gjitëm në malë, vajtëm deri në fshatë, fshatë jesë braktisur, rruga shumë e vështirë, gjetëm një dy pleqë atje, dhe po presë, nga që kam bërë dhe këtë librin American Dream, po presë të bëhet një film, kanë kërkuar shumë regjizor edhe nga Hollywood i këtu, po përgatisim të bëhet një film. Ka kontaktuar kush? Regjizor të Hollywoodit, shqiptar po njerë, por... që nga Hollywoodi më kanë kërkuar, nuk kemi rënë dakord të akoma. Nuk kemi rënë dakord për çmimin, apo se si do trajtoni historinë?
Ja, nuk e kam problem fare çmimin, nuk un dua që historia ime të shkoj te fëmijët tanë, te juve, Fabiolës e ti vajzë e re, të kuptoni se si një i vdekur i gjallë të mbijetoj vetëm nga Perëndia dhe të vish në një vend që nuk dinë as gjë, as gjë, dhe të bësh në përmjet Perëndisë ai që ti do të bësh. Beqir, sa konde e në Greqi dhe si shkove në Amerikë? Në Greqi, sa zbritën poshtë, na morën ushtarët me pak fjalë se Mr. Demi dhe Fabiola duhen natë të tëra të po, tregojnë. Po, patjetër, patjetër. Duhet të pjekim gështenja në Voskëpoj. Së është ide e keqe. Dhe ju prez do njerë, që unë vishë peshë Shqipëri. Na morën dhe na quan në një kam që quheshe Lavrio. Ati e shkonin të gjithë njerëzit që nuk binin dakord të pagëzoshin me ligjet greke. Dhe ati po prisnim radhën, ne kishim një dykushrinë në Australi, që ishin të ershëm emigrant ekonomik, ata nuk erdhën fare, asë janë ndjevi fare, dhe ne kërkuam strehim politik pastaj për në Amerikë. Mbas 14 muajsh, ne vim në Amerikë. Dhe më kenë erë 14 muaj në kamp? Më falë, 16 muaj, një vit e 4 muaj, më falë. Një vit e 4 muaj i bi që në momentin kur Shqipëria pëson ndryshimet të ishe në kamp? Ne, jo, nuk unë isha në Amerikë. Ne kemi ishen të parë, Mr. Demi, në që se shikon gazetat e Leftëros Tipos, ne kemi bërë, e di, shumë mirë qeveria shqiptare në atë kohë, kemi bërë demonstratën më të madhe për para ambasadës shqiptare dhe kemi bërë dhe imi lidur me zingjira, kemi digur makinë ambasadori dhe në atë kohë Greqia uqua më kembë dhe mori i veshë me gjithmend. Se në të Greqinë, ne ishim gati 3 shqiptarë, në tërë Greqinë, në atë kohë. 3 shqiptarë, nërsa sot numëri është... Tani sot kemi është mbi gjusë e milionit, flasë për emigracion e rije. Po do ke qënë vështirë shumë edhe qasti i parë që kanë parë tokën në Greke, keni qënë të rritur, si rezistuat ju aqë ditë në përmale pyje? Unë mendoj që Perëndia nga ka rojtu për gjithka, sepse edhe në Greqi, në kampë, pavarësi se ishim të siguruar, por në basë një 4 muaj që në lanë të lirë. Dhe në atë kohë nuk ishte asë ligje për ne që të në mbronim me një karte të tjera tjera, deri sa bema të demonstratë në madhe për para ambasadës shqiptare, dhe atere Andon Samaraj, në atë kohë ka qenë ministri i punëve të jashtme, a i në kanë ndimuar që ta shqiptarë do të ndimojmë dhe do të ndimojmë dhe Shqipërinë. Po në Amerikë, që ndodhe me jetën të ndetë? Sepse, dakord, arritën në Amerikë, toka e premtuar, kishim pa shumë, ose as pak televizor, po kishim ligju, si u përballe me realitetin amerikan, sepse në fund fare atje thuhet që jeta është goxha më e drejtë për drejtë, ndoshta edhe pak më e ashpër. Kam rastin me që jam në emisionin tuaj, kam qef ta dëgjoj dhe të tërë shikuesit tuaj që do t'i them këtë, Amerika është përfundimi logjikës njeriut. Amerika është Perëndia vetë. Në qovë se ti vjen në Amerikë dhe dashuron ligjet, dashuron në regullat e këti vendi, ti mund të bësh kusht të duash. Pra, është realisht vënd i lirë. Vënd i lirë dhe vënd i mundësive, apo? E thashe dhe pak për para, është përfundimi logikës njeriut. Jo prez në njerë, unë jetoj në Nashville, Tennessee, the music city of the world, quet. Por Amerika... Shko, mos e thua dy erë se vim ne. Ne vim. Se do shta thua këshu dhe... Jo prez. Po jo, pas taj thua jam në Persi për një ato... Jo, po se nuk është si kushërita australian. Ja, okej, okej. Bravo, Mr. Demi. Po të në thosh hajtë në Voskopoj, ndoshta dhe vinim. Në Amerikë që shkoni me qef, në Amerikë që kristi gjatë. Ju prejsë, veni Google, Nashville, Tennessee, është... E dim. Qyteti muzikës të bodës. Por në Amerikë erdha dhe që diqme që erdha ata që në sponsorizuan,
mua më sponsorizovi në fakt një emigrant 30 vjet përpara, ai vinte në burgun në Lavrë ku isha unë në Greqi. Dhe më tha që Beqir, nëse do që të procedohet procedura për të ardhur në Amerikë, unë të ndihmoj. Dhe në fund fare më dërgovi garancinë, por biletën e pagovi një organizatë e kisës katolike. Okay. Dhe bukura është që ne kishim, nuk ishte as biletë, po ishte një fletë e verdhë, dhe në atë fletë verdhë thoshte kështu: këtë biletë për ju e ka paguar dikush. Dhe ju nuk është nevoja ta paguani nëse nuk dëshironi. Por nëse do ta paguani, ju do të jepni mundësinë një emigranti tjetër që të vinë në Shtetet Bashkuara. Me lotë kam, kur e kam para të biletë që kishte njëri të paguante për mua një biletë, legat e para që bëra, se të thoshtë atje adresën ku ta dërgosh, legat e bëra që bëra në Amerikë, dërgova, pagova biletë. Wow! E ke takuar këtë person? Jo, ai person bëri vetëm garancinë, po ishte shteti, ishte shteti që të bënte kartat që janë fondet që qarkullojnë. Domethënë ai thotë, nëse do ndihmosh dikë tjetër, ti paguaj biletën tënde dhe kështu me radhë. Ai që ndihmohet paguan biletën tjetër kujt e kështu me radhë. Është, domethënë është goxhë. Jo, maksimumi solidarizimi, domethënë. Sa lloj punësh ke bër derisa hyre në universitet? Gjitha punët. Unë kam punuar lanja pjata, kam larë pjata, pastaj kam darë letrat e studentëve në universitet, i benja shumë gabime, letrën e Mr. Demit ja qonja Fabiolis të potkës se si lexonja mirë, por kam bërë shumë punët, deri sa arrita të shkoj në shkollë dhe pastaj po të vazhdoj. Po pse dohet të shkoj në shkollë, dhe se i bie të kesh njësë shkollën e i moshë relativisht madhe, dhe më thënë të pakten dikute 27 vjeç. Po ishte ëndër për mua, ishte ëndër për mua që të edukosha dhe të luftonja me sistemin e kapitalizmit që ta sillnja atë në tokën në Shqipëri. Dhe kjo më bëri që dushe një edukim i shkollës dhe ja rrita qëllimit. Por gjatë rrugës më vonë ndryshova mendimin, nuk shfrytëzova atë që mësova në shkollë, se e pashë që kapitalizmi të afronte të gjëra më shumë. Dhe u bëre pjesë e sistemit, u bëre pjesë e sistemit, ingranazhi i sistemit, më është mëse normale. Me familjen çfarë ndodhi pastaj? Arritet të komunikosh, ti marrësh në SBA? Në basi sistemi u rrëzua në Shqipëri, Ramiz Alia dha urdhër që të gjithë shqiptarët e arratisë mund të kthehen në Shqipëri, dhe unë u ktheva për herë të parë, dhe ambasada në atë kohë hepte çik prioritet dhe ka marrë babain të parë në Amerikë. Dhe kështu pastaj më vonë mora gjithë familjen, jo familjen, po kam ndihmuar mira shqiptarë. Pas ke marrë dhe fisin, dhe më thënë, që të ka dalë për para e ke marrë, dhe më po vetë kryoj një familje të ndën. Po, më vonë, pasaj gjatë viteve... Po, me shqiptare, po me tuaj? Me shqiptare, ke të gjuar atë këngë një diçkova nga Drenova? Po, e pas ke gjetë nga Drenova. Dhe bashortja është nga Drenova. E, si janë këta të korqës, më rëkëtë nuk... Më thonë, dakor, t'i hoqëm, gjitha këto që hoqëm, por më duhet pa t'ite një grua për Petaniku. Po, të shohë me fëmijët e tu, dhe me qunë e gocë, apo jo? Kam dy goca dhe një qunë, preperëndie. I paqë me jetë. Rofsh, dhe juve. Shof një familje gogjat hareshme, dhe kjo është një mrekullitëm. Kjo ma mërë mëndja është gjë e me i mirë që ke bërë në atë botë. A flasin do një qikë shqip, apo jakështu, në rast e festash? Nga vështrimi duke një flasin qikë. Bravo, me sërdemi. Unë i sjellë, i kam sjellë që 4-5 vjeqë dhe bimë si familje zdo vitë. Unë vi shumë erë, por familjen e sjellë zdo vit dhe rrinë gati në periudën që nuk kanë shkollë, në vejë rrinë gati 2 muaj.
Tani nuk rrin nga 2 muaj, rrin se janë rritur, po që vinë me rrim në vlorë. A, rrin në vlorë, dhe mëse duhet me nejtë afër detit. Por, fëmijët, si është puna, kolegë, se ti merë vesh edhe nga mjekësia, ndoshta nga antropologjia, kështu me radhë. Fëmijët kanë marë, duken shumë Amerikan në pamje të jashme. Shiko, Amerikan në kuptimin e Amerikan të bukur. Po, Amerikan të bukur, do më. Po, sepse ka një gjë, kolegë. Duken original nga Tennessee. Ka një gjë, kolegë. Po, ti veshëre, Amerika dhe Korça kanë pas një lidhje të hershme. Po, 150 vjeçare. Kjo është e vërtet. I tërheq, i tërheq. E kuptova, e kuptova. Do më thënë, në Nashville, gjaku Pelo Asgë është zgoxha i fort. Absolutisht. Kjo është zgoxha e qartë. Beqir, ne të urojmë gjithë mirat e kësaj pote. Për një sekondë, sepse naftojë në Nashville, Tennessee. Atëhere, midis tapeteve që ti ke aty, merë atë tapetin fluturus. Dërgone. Beqir, të falenderojmë shumë, të urojmë gjithë mirat. Kam qefë, ju falenderoj sinqerisht, më ftuan në emisionin tuaj, dhe ju urojë suksese, gëzuar gjithëve juve. Pa tjetër, falenderoj dhe juve dhe të ecë sa më mbarë. Ratë parë shëndeti, pastaj gjithë gjëra. Jam shumë sigur që do takojmë prapë te promovimi i filmit. Kur është promovimi? Po, besoj. Sa të duhet takojmë, ju do jeni protagonist vetë si e keni menduar? Po nuk e di, ata po e gjykojnë tani, nuk e di, po që do bëhet dhe sinqerisht, do t'ju themë, tani jemi miqë me i visinë. Do të takojmë pa tjetër. Gjithë mirë ati dashur, mirë pafshim, falë nga shpia. Bekime, falemderit, falemderit, pafshim, pafshim. Po pas pak kemi tupanat. Të martojnë ju? Jo, a jo, tani, nuk e bën njeri ju këtë gabim bas 30 vjetës prapë. Që mos silin dërmënd kujtimet, emocionet e para, njojes? Mos haro, hapsyt.